Robert Elsi dhe kontributi i tij i jashtëzakonshëm për albanologjinë dhe shqiptarët ishte temë takimit letrar Esad Mekuli, organizuar nga Lidhja e Shkrimtarëve të Kosovës në bashkëpunim me Institutin Albanologjik të Kosovës. Në këtë takim, kryetarja e Lidhjes së Shkrimtarëve të Kosovës tha se vdekja e albanologut Robert Elsi ka shuar një zë të rëndësishëm për albanologjinë dhe shqiptarët. Para 4 muajsh, letërsia dhe albanologjia në përgjithësi kultura shqipe dhe kulturës shqipe ju thik një zë. Një zë i fuqishëm nga penën me të cilën bëri aqë shumë punë dhe u shëndrua në një institucion të vërtet. Profesori Emin Kabashi në këtë takim të shkrimtarëve shqiptarë tha se historia e albanologjisë pa Robert Elsin ka mbetur me mecë. Ulumtimet e tij në fushën e antropologjisë shqiptare, në fushën e dialektologjisë shqiptare, në fushën e historisë shqiptare, në fushën e historisë alfabetit shqip, në fushën e fjalorit historik të Shqipërisë dhe të fjalorit historik të Kosovës janë punë që nuk i kanë kryer asnjë nga institucionet tona shkencore. Prandaj albanologjia pa Robert Elsi ka mbetur ashtu siç ka qenë, me mecë në raport me kulturat e popujve të tjerë të Evropës dhe botës. Në këtë takim letrar u tha se gjuha shqipe dhe shqiptarët nuk kanë pasur misionar më të mirë për të pasqyruar vlerat e tyre. Nga ajo kohë deri në tetor të këtij viti, kur Robert Elsi ikun nga kjo jetë, janë mbushur 40 vjet. Këto 40 vjet Robert Elsi ka mbushur me shumë përkushtim, zell, punë, pasion, mbi të gjitha me shumë dashuri për shqiptarët, për gjuhën e kulturën e tyre, për të shkuarën e të tashmën e tyre. Elsi nuk ka qenë vetëm një vrojtues periferik i ambientit shqiptar, por ka ndjerë edhe frymorin e popullit dhe ka njohur mirë edhe shpirtin fisnik shqiptar. Albanologu Elsi ka bërë më shumë se vetë shqiptarët për afirmimin e kulturës dhe të identitetit shqiptar. Në takimin letrare Esad Mekuli u promovuan disa vepra letrare dhe shkencore, si dhe në fund të ditës u ndan 3 çmime letrare për punimet më të mira të lexuara në akademi.